Gazetarja jo në fakt shkojmë pak live, policia në fakt, gazetarja jo në Lediana Brash është duke komunikuar me policinë cili ndodhet në palat. Sikur se shohim pamjet, ka pasur një kordon i cili është vendosur dhe me sa duket policia nuk e lejon gazetarën të futet në ambient edhe pse në fakt është një lloj vëzhgimi, një lloj monitorimi që gazetarja do bëjë, nuk me sa kemi informacion, mund nuk ka asnjë lloj arsye pse mund të ndoshta ti rrezikohet jeta gazetare, se inxhinier ma konfirmon se ka kaluar 14 ditë, ka ndonjë moment apo ndonjë rrezik për jetën e gazetarës? Ajo mund të jetë një objekt nën hetim dhe për sa kohë është i tillë nuk mund të dyrë njerëz. Pse mendon arsyeja është për shkak të hetimeve që nuk lejohet? Ja, ndjekim edhe Ledianën e cila ndodhet aty. Në fakt u nis fillimisht. Lediana, nuk e di më se na dëgjon? Jemi live, jemi akoma live. Lediana, në fakt, isha duke biseduar dhe me efektivit e policisë për të ngjitur, po, dëgjohem, po. Për të ngjitur në katet sipër të pallatit, për ta parë edhe nga afër, edhe në pamjet të cilët ju keni parë dhe që kemi transmetuar, por në fakt është e pamundur që policia... Lediana, si patë mundësi që të futeshe më parë në pallat? Edhe kufir. Pra, ke gjeruar planet e katit fundit. Më dëgjo, pak, të lutem. Ke patur mundësi që të xhirosh planet nga më përpara, apo jo? Pa. Sepse planet që ne kishim, që ti na ke sjell me video, kanë qenë katet e fundit të pallatit. Si patë mundësi që të ngjitesh e pak më përpara më lart? Po, kati i parë dhe kati i dytë i pallatit. Po, kanë qenë në fakt kati i parë dhe kati i dytë, të cilët unë kam arritur që të filmoj edhe nëpërmjet telefonit, por në fakt do donim që të bënim një pasqyrim me kamerë. Lediana, jo planet që ke qenë në lidhje live me ne. Planet e fundit që ti na ke dërguar me video, që janë katet e fundit të pallatit, apo jo? Po, ato në fakt kanë qenë kati i parë dhe kati i dytë i pallatit. Dhe që normalisht si shihet edhe të në pamje ishin e gjithë pjesa e fasadës, do më thënë, në tokë. Pra, nuk është marë as një masë, as rekonstruksionet nuk janë bërë edhe në pamjet të cilat ne shohin. Si që asë edhe më parë, kanë dalë një vendim që ka qënë shkaku i një shkëndije elektrike që ka sjellë të gjithë këtë përfshirjen e pallatit nga flakët, por në fakt, pasqyrimi më i mirë do të ishte që ne të afroheshim brenda, gjithsesi po provojmë edhe njëherë të futemi lart, ndoshta në katet e para, të lutem, mund të ngjitemi lart, ta shohim. Po pse? Vetëm katet e para. A ka banor pyetë pak policin, a ka banor që jetojnë aty? Jo. Të lutem kalo. Le të fusim të rrugës. Ka banor të cilët kanë ardhur për të pyetur për shtëpitë? A ka banor të cilët kanë ardhur dhe ju kanë pyetur për apartamentet, për... Të lutëm... Nuk jeton askush më aty? Të lutëm... Po s'ka si të jetoj.